Kjo është një pamje zakonshme e Shqipërisë së Veriut, por që të befasonë çdo stin të vitit. Ekipi radio-televizionit shqiptar po udhëton në territorin e bashkisë së Vau të Dejës, në kaskadën e dytë të liçenit të njohur me emrin Liçeni Hidrocentrali të Vau të Dejës, një hapësirë ujore, e cila të ngjall njëherazi ndjenjat e fantazisë dhe misterit. Dikur këto maja e lugina ndriçoheshin nga zjarret e kështjellave ilire që në këtë territor numëroheshin me dhjetra. Liçeni i Vau të Dejës është i pari liçen artificial që është ndërtuar në lumin Drin në vitin 1971 dhe ka një sipërfaqe prej 24.7 kilometra shkatror, i rrethuar nga kurora e gjelbër e pishave, teksa kalon me zonave malore, këtu të ofrohet një peizazh mjaft të rregjës dhe relaksues. Plani i zhvillimit të kësaj zone sipas ekspertëve të urbanistikës do të përfshijë një gamë të gjerë të strukturave ndërtimore. Në liçenin e Vau të Dejës mund të bësh një kombinim të mirë me skredjes në ujrat e ëmbla dhe eksplorimit të natyrës. Vetëm 70 km distancë me kryeqytetin dhe 20 km larg me Shkodrën, Vau i Dejës sot ofron një turizëm thuajse të virgjër. Pranë zbrigjeve të liçenit, fermat e para agroturistike kanë nisur të zhvillohen, edhe pse me iniciativën personale të banorëve, të cilët kërkojnë më shumë vëmendje. Lek Gjoni është një banor i zonës së Lisit, këtu në këtë magji të natyrës. Ai së bashku me familjen presin dhe përcjellin turist nga e gjithë bota, ndërsa u shërbejnë atyre në një mënyrë krejt të veçantë. Me krahasimin me fillimin kur e kam hap, është shumë më mirë, se gjithmonë fillimet janë shumë vështira. Edhe duhet shumë punë për me arrit në aty ku du veta. Po me punë me vullnetin që kam unë bashkë me djalin, besoj se do të arrit qëllimit. Për çfarë do të vinë njerëzit sot në ditë? Do të vinë për një qetësi, për ushqimet që i gatuim ne tradicionale më shumë, për bukën, pagaçën, bukën e kollomoçit, tavën e pulës, mishin e thiut, që rriten këtu nëpër mal, nëpër pyll, janë të lieshëm, pulet janë të lieshme të gjithë, nëpër mal, nëpër ullishta, peshkun e liçenit, krapin e liçenit që është shumë i mirë, shumë i shishën, natyra, liçeni. Ndimer, edhe këtë dimer nuk o mund të arritë që të ta maj hapër edhe për dimer, se kena pa ca probleme me shnetin edhe dhe të arritë dhe ca vizita në Itali. I prefekturën ma shumë për rrugën, si tjerat i kam provit, dritit i kam provit të gjitha, për rrugën e kam bëllë vetë, po për ma mirë me kënë rruga shumë ma mirë. Për pikëshinim im ka kënë për me ba kampingon që në fillim, më në fundi arritë të qëllimit, edhe vazhdojnë shumë mirë puna. Apo me turistat, jam shumë i knaqen. Nga vinë turistat? Shuma janë, gjithë janë Gjerman shuma, 70%, 80% janë holandez, austriak, italian, polak, qek, unë nuk i përmë që i po këdojnë, unë gjithë jo thamë, si kur të vinë këto janë si me kenë shpinë e tyne si familjarë, unë nuk i konsideroj si turista, si me kene një banjë, unë i konsideroj të amë si me kene familjarë, qanë, vinë, guzhinë, marrin, bajnë me hangër vetë, më kanë që i thamë, dhe një të kënë që me bo me hangër, fundë të bani me hangër vetë, marrin vetë, pinë vetë, në fundë i thamë, sa këni hangër dhe pijë, gjithë mund këto, i pagunë një ato që kanë pijë, që kanë hangër. Praktisi, ke menduar në njërë të praktisë, është vahë në desë një ditë? Asë më shkë në Faleminderit edhe për ju shumë.
Shumë nga bizneset në vend e mirë presin ide në futjes së mjetëve lundruese në liqen, duke sjell turist që për ta do të sjell më shumë të ardhura. Të rinjtë e zonës i apin shpresë vendit të tyre, duke përjashtuar çdo mundësi për të emigruar sërish. Ky është Romeo, djali i Lekës që është kthyer nga Italia pas shumë vitesh për të punuar e jetuar në vend lindje. Për vendit bukur, për gjonat bukra që jam rritë të na. Si është historia jo? Kam linë në Shqipni, po jam se kam ikë në Itali për punëshime, për pune, për me... Sa vjetë jetë? Kam ne 22 vjetë, anë na. Mrapa kam ikë, kam kalu edhe në Suedi, jam se prep mrapsht, edhe jam se në të veni jem, se kam hapë agriturisme. Po të përqenë punosht të vëndin të? Përqiev se e kam pasionën në guzhinën, e kam bërë shkollë në Itali, e kam marrë diplomën, e kam marrë tena. Na, janë tona bio, pa gjana kimike, janë tona rritën to, bërë me pa kimik, pa shisan. Kam qiev me jetu e tena, pëse është veni mirë, është pëqërsi, është veni jem ku jam, gjohë ku jem, Shqipnia. Ti sënë arrivatë të l'esperienza dell'Italia, kam qiev me arrit, me marrë ma klientë, me orë ma klientë, me rritë, me në kenë edhe mirë për vedi, edhe me ne qëtë. Lisën ka bukur veni, natyra, koshta, liqeni, mund të rrje edhe 4 mujë, veç i jovë. Peshko, mishin, buken, e kena mnja vetë, e kena shty vetë, e kontrollojmë edhe kur bëjmë vojnë në udhini, shkojmë e kontrollojmë vetë. Po, a bukura është me kreu familje, me nërtu jetën. E grazie mille. Prego. Buri e liqenit të bënd të ikësh me kokën pas, me dëshiren për të rikëthyrë. Qyteza e Vaut të Dejës sot është në prag të ndryshimeve dhe investimeve në sektorin e turizmit. Qindra vizitor nga Europa dhe për te oqeanit, po pushojnë sot në brigjet e liqenit të Vaut të Dejës bashkë me familjet e tyre. Ata po shijojnë freskinë e ujrave të pastërt, si dhe klimën fantastike të kësaj zone të bukur. Katër rinjtë të cilët thonë se ndihen të sigurt në këtë aventurë, si dhe të kënaqur me mikpritjen dhe ushqimet e Shqipërisë. Hello. Hello. Ne vim nga Holanda dhe kemi 14 ditë në Shqipëri. Vendi na pëlqen shumë. Kemi vizituar Bregdetin, Shqipëria ka ushqimin të mirë, njerëzit të dashur dhe fëmijët tan po kënaqen shumë. U bën 2 javë pushime në Shqipëri dhe të them të drejtën sikur kemi 2 ditë. E nisëm turin e pushimeve nga Tirana, pastaj në Shkodër dhe erdhëm në këtë bujtinë në Listë. Mandej do të vizitojmë edhe Beratin dhe Korçën. Kemi parë Ksamilin, Vlorën dhe kemi shijuar me të vërtetë Shqipërinë. Jemi nga Zvicra, Shqipëria na pëlqen shumë, sepse veriu ngjason pak me vendlindjen tonë, është vend fantastik. Kemi vizituar pothuajse të gjithë veriun. Në Theth kemi parë vende të mrekullueshme. Ushqimet këtu janë tepër të shijshme. Njerëzit tepër mikpritës dhe themi se do ta vizitojmë sërish Shqipërinë. Kjo zonë e cila lidhet ngushtësisht me industrinë hidroenergjetike shumë shpejt do të kthehet në një superfuqi turistike, sepse në Vaun e Dejës i gjen të gjitha, edhe resorte elitare ku mikpritja, traditat dhe ushqimet organike të joshin ta vizitosh. Në bashkinë e Vaut të Dejës sallkat që krijojnë zinxhirin e turizmit janë të forta dhe sigurojnë një klim të shëndetshme për të ardhmen. Bujësia dhe sektorët e saj në këtë rajon janë një tjetër pikë e rëndësishme ku mbështetet zhvillimi dhe ekonomia vendase.
Bashkia e Vatodejës bujqësinë ka prioritetin numër 2 pas turizmit, pasi të dy këto sektor janë të lidhur ngushtësisht me njëri tjetrin. Në firmën e Zef Pashukut, një prej prodhuesve të verës më të mirë në këtë fushë të Zadrimës, rrushi është pjekur dhe kjo do të thotë se është afër edhe vjelja. Për Zefin, industria e prodhimit dhe përpunimit të rrushit është një hallkë e rëndësishme e zhvillimit të turizmit. Ne i përkasim dy konave. I përkasim sistemit kalum, ku me shumë punë jetonim as pak mirë. Por, më të qetë se sot. Sot i përkasim kohës tjetër, sistemit të tregut, ku punojmë shumë edhe gëzojmë më shumë. Unë kam kriju familjen në vitin 92, dhe që atëherë ishëm para dy vendimeve, me emigru apo me ndenë në Shqipni. Ne, bashkë në bashkëshorën e temet në ndjerë, vendosëm të rrimë Shqipni. Dhe vitin 1998, me një projekt të vogël, fillum në rëtimi një vreshte, ku gjithë edhe mundësi nimet nga një organizatë që quaj Livia, bashkë me disa fermerë tjere që kryu në grupin e parë të fermerëve të bashkum këtu, që kooperativë. Për ishtë gjonat vogla, ku bashkën gjitën shumë fermerë të tjere, të cilin kishin pas vreshtet trashigume nga sistemi kalum, dhe aty filloj edhe mjede e vreshtëve të reja. Dhe me thonë, vendosën të mërë me vreshtëri. U punë para vështësisht të shqitis prodhimit, sepse industria e verës në atë kohë ishte lanë vitet 10 vitet 2000, lanë masdoret komplet. Kantinat e vjetra ishin degradu dhe kantinat e reja nuk ishin kryu. Atëhere fillum përsëri dhe nërtum me mjete rrethanore, me mundësinë të vogla financiare, fillum të përpunojmë rrushin në verë e raki si pas traditave të trashigume nga të partë tonë. Sot këna një kantinë të vogël, ku shumë fermerë së bashkut ne prodhojmë verë e raki, pa tjetër që i pjesë e fermerëve kryesisht unë kena si me faqe më të madhe me vreshta, dhe në vendin ku ne jetojmë sot, e sot po përmbajme këtë intervist, kena 1500 hektar vreshta të lojve kalmet dhe sheshi bardhë. Kena kantina që nga kena ngrit, ashtë modeste, por shumë herë ashtë rëdhit në verat me cilësi më të lartë. Unë jam pjesë e shoqërisë të kantinierve në tonë Shqipnin, që në bashkon tavolina e halëve dhe problemeve tona dhe ambiceve tona. Dhe kemi kry edhe kurset për sommelier në Tiranë, ku i më njofës dhe më mirë dhe me sommelier shumë të mirë vendas të huj. Unë kam të drejtën me thonë që vitet e fundit dhe të veçajnë e fundit në Shqipni prodhojnë vena shumë të mira. Shumë të mira dhe duke njohur, duke pasur njohje personale me shumë kantinierë, punohet me përgjegjësi shumë të madhe, sepse është krijuar një pasuri tjetër. Është rrit si me faqe me vreshta, të mjellë me lloje autoktone si pas zonave ku shtrihen kantinat, ku zona Lezhës, Shkodrës dhe Marcisë madhe dominon rrushi kalmet për vendje kuqe. Është bërë analizë e tokës? Po pa tjetër, ne janë tokat mrekullueshme. Tokat që s'kanë nevojë edhe në vitit që është viti më i thatë, si vjet me temperaturë kaq të larta, nuk kanë nevojë për vaditje. Nuk ka investime në bujqësi pa mbështetje nga shteti. Sepse nuk mundet të ne të jemi konkurues me kantinat dhe me vështartë e rajonit. Jo ma të vendeve të zhvillumit si Italia apo mandej.
Në ato vende, të fillu Macedonia, Kosova, Malizi, e Serbia ma shumë ka një mbështetje financiare shumë më të madhe se sa tek ne. Realisht, falë mbështetjeve që kena pasë në vite, janë kryu mundësina, janë kryu lehtësina. Por për të qu përpara, sidomos industrinë e vendit, dhe për të mjedh vreshta cilësore, që të jetojnë gjatë familjet duke punu me ta, duhet me domos kombinim i subvencion dhe kontribut familjar. E gjithë kaskada e lumit Drin mund të kthehet në një zonë ku duhet të lulëzoj turizmi industrial. Vizitat në hidrocentralet gjigande mund të kombinohen edhe me vizitat në zonat arkeologjike e historike, si dhe pushimet në resortet turistike të Shqipërisë së Veriut, të cilat mund t'i mbajnë hapur dyert për turistët gjatë gjithë vitit.